Te sari të mirë të rusjet e edhe që ndonë në ne, te pastrosh dojnë mirë, shkut ata. Amin. Shenjë përëndi, shenjë të fuqishëm, shenjë të pavdekshëm, shirona. Shenjë përëndi, shenjë të fuqishëm, shenjë të pavdekshëm, shirona. Shenjë përëndi, shenjë të fuqishëm, shenjë të pavdekshëm, shirona. Lavdi atit e birit edhe shpirtit të shenjë, ta një për herë një e tjetëve, amin. Tri një të rëshenjë, shirona, o Zot, falni mëkatet tona. O Zoti madh ndjej pa udhësi tona, o i shenjë të vështro dhe shëro së mundje tona për emrin tënd. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Lavdi atit e birit edhe shpirtit të shenjë, tani e për herë një e tjetëve, amin. A ty ynë që jenë qëjtë, u shenjë të roftë e mryyt, artë të mbretëria jote, u bëftë të dëshira jote, si në qiell, ashtu edhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme e jep në neve sot, dhe falë në fajet tona, si kurse edhe ne u afalim fajtorve tanë, dhe mos në shtirë në ngasje, por shpëtona nga i ligu. Se i otë një është mretëria dhe mëtëria dhe lavdia, atë në mirë dhe shpëtis shrej, ta një e përkërë një të jetë vërë. Amin. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. E janë i t'i falemi, e t'i bijem dërkëmbë përëndisëm mbretit tonë. E janë i t'i falemi, e t'i bijem dërkëmbë Krishtit përëndisë dhe mbretit tonë. E janë i t'i falemi, e t'i bijem dërkëmbë vetë Krishtit përëndisë dhe mbretit tonë. Përdëllemo përëndi si pas përdëllimit të në të madhë, dhe si pas dhe mshurive të tua të shumë të ashuaje pa udhësin time, La më kretë prej pa udhësisime dhe pastro më prej mëkati tim, se unë e njohë pa udhësin time, dhe mëkati im është për para meje kur doherë, të ti vetë më katova dhe të keqen e bëra për para teje, kështu që ti e i drejtë në fjalët e tua dhe i këthjelët në gjykimin tëndë, se ja të kuzura në pa udhësi dhe në mëkate më lindi në naime, se ja të kdeshe të vërtetën të patreguarat dhe të fshetat e urtësis sate mi tregove, Spërkat me isop dhe do të pastrohem, lamë dhe do të bëhem me i bardhë se të bora. Bëmë të dëgjoj gëzim e nga zëlim, dhe do të më gëzojnë eshtrat e do bësuara. Kthe e fytyrën tënde nga mëkatet e mia dhe shuaj i gjithë pa udhësit e mia. Krijo zemër të pastër të kuno Perëndi, dhe për të ri frymë të drejtën e thellësitë e zemrës sime. Mos më hidh largë prej fytyrës sate, dhe mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë. Jep ma prapë nga zëllimin e shpëtimit tënd, dhe forcomë me frymë sunduese. Do të mësoj të paligjeve udhët e tua, dhe të pabesë do të kthehen te ti. Shpëtomë prej gjakrash o Perëndi, Perëndia i shpëtimit tim. Gjuha ime do të lavdërojë me gëzim drejtësinë tënde. O Zot, qelbuzët e mia, dhe goja ime do të lëçit lavdin tënde. Se po të kishe dashur therore, do të kisha prurë, Por ty së të pëlqenë therore me djegje të plotë, therore ndaj Perëndisë është shpirti i dërmuar, zemrën e dërmuar dhe të përullur, Perëndia nuk do ta përbuzë. Bëj të mirë o Zotë Sionit si pas mirë dashje sate dhe le të ndërtojnë muret e Jerusalemit, atëherë do të pëlqenë në therore drejtësie, dhurata dhe therore me djegje të plotë, atëherë do të sjellin viçër mbi altarin tëndë. O Perëndi, ndihmë si me vërire o Zot, shpejto të më ndihmosh, u marrofshin dhe u turpërofshin ata që shpirtin tim kërkojnë, shpatullat kthefshin me turp dhe u mbulofshin ata që të keqen tim e duan, mbrapsht u kthefshin me njëherë të turpëruar ata që më thonë, të lumt, të lumt. U ngazëllofshin dhe u dëfrefshin në ty të gjithë ata që të kërkojnë, o Perëndi, dhe ata që duan shpëtim prej teje e thënëshin për gjithnjë, u madhëroft Zoti. Dhe un jam i varfër dhe nevojtar, o Perëndi, ndihmom. Ti e ndihmës im dhe çlirimtari im, o Zot, mos u vëno. O Zot, dëgjo falin time, vëriveshi lutjesime si pas të vërtetësate, dëgjom si pas drejtësisate, dhe mos hyrni gjyq me shëpëtorin tënë, se asë një gjallë nuk do të dali drejt për para teje, se armiku mando që shpirtin dhe marëzoj jetën për dhe, më vurin në vëndet e erta, si të vdekurit për kohë, shpirtin mu trishtua dhe zemra mu trëndit. Kujtova ditët e lashta, mendova gjithë veprat e tua,
cilë ndërmën punët e duarve të tua. I shtriva duar drejtë e shpirtim, ka e ti për ty si toka e thatë. Dëgjo më shpet, o Zot, më zofryma, mos e kthe më njam fytyrën tënde prej meje që të mos bëhem si ata që zbritën në varë. Bëj që të dëgjoj për dëllimin tënë në mëngjes se më ty shpresova. Trego më Zot, udhën ku duhet të eci se tek ty e kam varur shpirtin. Shpëton për armiqve të mi, o Zot, se te ti kërkova strehë. Mësom të bëj dëshirën tënde se ti e Perëndia im. Fryma jote e mirë do të më dhëheqë në vend të drejtë për emrin tënd, o Zot gjallërom. Sipas drejtësisë sate nxish shpirtin tim nga trishtimi, dhe sipas mëshirës sate shfarosi armiqtë e mi, dhe shkatëroi të gjithë ata që i dhërojnë shpirtin tim, se unë jam shërbëtori yt. Lavdi Perëndisë që është në më të lartat dhe mbi dhenë paqe edhe mbi njerëzit mirëdashje, të imnojmë, të bekojmë, të falemi, të lavdërojmë, ty të falenderojmë për lavdin tënde të madhe. Zot mbret, Perëndi që e lor ati tërfuqishëm, Zot biri vetëm lindur Isu Krisht edhe shpirti i shenjtë, Zot Perëndi, qengji Perëndisë, biri ati që ngre mëkatin e botës, mëshiron ati që ngre mëkatet e botës. Prano lutjen tonë, ti që rinë të djathë të atit edhe mëshirona, se ti e shenjti vetëm, ti e Zoti vetëm Isu Krisht, për lavdi të Perëndisë atit. Amin. Për çdo mbrëmje do të bekoj dhe do të lavdëroj emrin tënd për jetë e në jetë të jetës. O Zot, u bëre streha jonë në brez pas brezi, unë thashë, o Zot më shiromë, shiro shpirtin tim se fajtova të këti. O Zot, të këti gjeta strehë, mësomë të bëjt dëshirën tënde, se ti e Perëndia im. Se pranë te jetë burimi jetës, me dritën tënde do të shojmë dritë. Zgjate për dëllimin tënd mbi ata që të njohin. Bën atë denjë, o Zot, që të ruajmë këtë natë pa ndonjë mëkat. I bekuar je, o Zot, Perëndi i etërve tanë, dhe emri yt është i himnuar dhe i lavdëruar në jetët. Amin. Le të jetë, o Zot, për dëllimi yt mbi ne, sikurse kemi shpresuar tek ti. I bekuar je, o Zot, mësomë porositë e tua. I bekuar je, o Zot, bëm të mençëm në porositë e tua. I bekuar je, o i shenjtë, të ndriçomë me porositë e tua. O Zot, mëshira jote është për jetë, mos e hiqë syt nga veprat e duarve të tua. Ty të ka je lavdërimi, ty të ka je himni, ty të ka je lavdia, atit e birit edhe shpirtit të shenjtë, tani e për herë e një jetë jetëve. Amin. Besoj në një Perëndi, atë të fuqishëm, krijues të qiellit dhe të dhëut, dhe të gjithë të dukurave dhe të padukurave, dhe në një Zot Isu Krishtin, birin e Perëndisë, të vetëmbindurin, që rinjë kreati për para qishë qekurve, dritë për dritë, Perëndi të vërtet, për Perëndi e të vërtet, të lindur jo të bërë, që ka të shënë të një në atin, në anë në cilin të vëdojnë të gjitha, që për të një njëse dhe për shpëtimin tonë, spriti për i sheve, dhe do të rëzua të shpirit të shenjë, dhe vizhëreshës mari, dhe u bërë njëri, dhe u përqësua për ne në kone, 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 dhe vësësoj të varos, dhe unë gjallë të tretë të njësë sa pasirinëve, dhe unë gjithë në qeje, dhe rinë të djatë të atit, dhe do të vijë për sërinë nga ti, dhe gjykoj për gjallë të të vekurit, për e të rria të cilit nuk do të ketë marim, dhe në shpirtin e shenjë, Zoti e të bërës, që buron për e atit, që adhërojt e adhërojt bashkë me atin e me birim, që folim në anën e profetëve, një kishë të shenjtë, katolike dhe apostolike, pohojnë një pakësim për ndjesën e mëkateve, presë në gjallën e të tepërve, dhe jetë në arshme të amëshuar. Amin. Të meriton me të vërtetë, të lumërojmë ty hylindësen, gjithmonë të lumërën dhe të përmbikulluarën dhe mëmën e Perëndisonë, më të nderuarën se kerubimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cënuar linde fjallën Perëndi, me të vërtet u i lindësen ty të madhërojmë. Sure.
Să
shenja të gjithë besnikëve. E për mishëj të i lindë se shpëtona, më shiruese e botës, virgjëreshe i lindë se, lumë t'i shkallë shëjtë, që nga dhe u shpije në qilë me i, Zotine jetëve, që i e mërsoneve i
Love the art it appears.
shkruaje o Zonjë. Jenin ke aike, Isuse, onës tonë e onon, amin. Ike të vome, i dhulli su ke klino men koni kardia simon, klinon të usu agni. Σώσον τους θλίψες υπηθυσσομένους ημάς και συντήρησον ας εις εχθρόν αλώσεως της υπόλην Θεοτόκε. Dekurit prej teje, se jetër dhe jetë dhënës.
me gazëllim të kritë e shpirti shëj, e një lafë rojeni, ëngjëjt e qëllim, e një kremtojeni, këtë të shëjt të panajim të kryezonjës mari, Thank you.
qengje dhe bariu, gëzo o borë dhe në shtarë syesha. Gëzo o mbrojtë se kundër armiqë të padukshëm, gëzo o hapës e dyerve të parajsës. Gëzohu se qielloret gëzohen bashkë me tokën, gëzohu se tokësoret vallëzojnë bashkë me qiejtë. Gëzohu o goje paheshtur e apostujve, gëzohu o guximi pamposhtur i atloforve, gëzohu o mbështetje forte besimi, gëzohu njohës e shkëqyer e hiri, gëzohu ti me anën e së cilës u zhveshu ferri, gëzohu ti me anën e së cilës u veshë me lavdi, gëzohu o nuse e panusërua. Duke parë yllin hyrendës, magët i ranë pas dritës së ti, dhe duke mbajtur si kandil, kërkonin me të mbretin e fortë, dhe duke arritur të paritëshmin, u gëzuan duke thirur, aliluja. Kaldejnve pa në duart e vigjëreshës ato që gatoj me dorë njerëzit, edhe duke njohur për Zot me gjithë se mori formë shërbëtori, vrapuan të adhurojnë në përmjet dhuratave e ti thërasin të bekuarës. Gëzohën në yllit të paperëndueshëm, gëzoa gjimdite mistike, gëzohu ti që shove furën e gënjeshtrës, gëzohu ti që ndryqon ata që hynë në të fshehta të trinisë, gëzohu ti që nëzore nga fuqia tiranin që njerëzor, gëzohu ti që tregove Krishtin Zotin njeri dashës, gëzohu ti që shpërblenë nga feja barbarë, gëzohu ti që shpëtonë nga balta e veprave, gëzohu ti që pushove adhurimin e zjarit, gëzohu ti që të shliron nga zjari i pasioneve, gëzohu dhe heqës e urtësisë së besimtarëve, gëzohu dhe frim i gjithë brezave, gëzohu o nuse e panusërua. Gëzohu nuse
Magë duke u bërë predikues viprurës, u kthye në Babilon, duke kryer profecinë tënde, e duke të predikuar ty, Krishtin, tek të gjithë, duke lënë si të marë Herodin që zdinte të këndojë, Aleluja! Ndritur në Egjipt ndriçim të vërtetë, dëbove rësirën e gënjeshtrës, se idhujt e saj o shpëtimtar, ranë nga që nuk duruan fuqinë të ndë, dhe ata që shpëtuan për teje i thërris një hylin dëses, gëzori ngritje njerëzve, gëzori rënje e demonëve, gëzori që shkele mashtrimin e gënjeshtrës, gëzohet ti që demaskove dinjakërin e idhujve, gëzohet dete që përmbyte faraonin mendor, gëzohet shkëmbë që ujit e të edurit për jetë, gëzohet shtylla e zjartë që udheq ata që ndodhen e rësirë, gëzohet stre botës me gjerë se njëre, gëzohet shqime pasardës i manës, gëzo shërbyes e dëfrimit të shejtë, gëzo toka e premtimit, gëzo ti presë cilës rrjedh mjaltë dhe qumësht, gëzo nuse e panusërua. Se me oni do të ikte nga jeta i tanishme mashtruese, ju dha, ju dhe në duar si foshnjë, por u njohe prej ti si perëndi për kryer, prandaj u çudit për urtësinë tënde të pashprehur, duke thirrur, Aleluja.
shenjti fuqishëm, shenjti pavdekshëm më shirona, shenjt Perëndi, shenjti fuqishëm, shenjti pavdekshëm më shirona, shenjt Perëndi, shenjti fuqishëm, shenjti pavdekshëm më shirona, lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjt, tani e për herë e në jetë jetëve, amin. Trinie të rëshenjt më shirona, o Zot, fali mëkatet tona, o Zot i madh ndjej pa udhësi tona, o i shenjt, vështro dhe shëro sëmundje tona për emrin tënd. Më shiro, o Zot, më shiro, o Zot, më shiro, o Zot, lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjt, tani e për herë e në jetë të jetëve, amin. Ati yn që je në qiejt, u shenjt roftë emri yt, ardhë mbretëria jote, u bëftë dëshira jote, si në qiell, ashtu edhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme, jepna neve sot, dhe falna fajet tona, si kurse edhe ne u afalim fajtorve tanë, dhe mos na shtirë në ngasje, por shpëtona nga i ligu. Amin. Si frytet e natyrës të kujku i krijesës, botat ofron ty, o Zot, martirë të mbajtës, me dërmjetimet e tyre dhe me anë linses, fan na paqen tënde, o i shumë më shirë shumë. Më shiro, Zot, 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 më shiro, Zot. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. O Krisht Perëndi, që adhurohesh e lavdurohesh në çdo kohë e në çdo orë, në qiell edhe mbi dhe, zemër gjerë, zemër dhemshur, mëshirë plotë që do të drejtët dhe mëshiron mëkatarët, që i thërre të gjithë në shpëtim me zotimin e të mirave të pritme, ti o Zot, prit lutje tona në këtë orë, dhe drejtoj jetesën tonë si pas porosive të tua, shenjtërona shpirtrat, pastrona trupat, ndreqna mendimet, pastrona mendjet dhe shpëtona për çdo hidërimi, të keqeje dhe helmi, mbrona me ëngjit e tu të shenjtë, që duke u ruajtur dhe duke u udhëhequr prej ushtrisë tyre, të arim të baresim të bashkimi i besës, dhe të kënjoja e lavdisate të paafruar, se i bekuar je në jetët e jetëve, amin. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot, lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë, tani e për herë e një jetëve, amin. Më të nderuarën se kerubimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cënuar linde fjallën Perëndi, në të vërtet ju linde se në ty të madhërojmë, beko atë në emrin e Zotit. Perëndia na përdhëve, na bekov, shpajt, kukën e tine dhe na më shirov. Amin. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. E pa pikëlluar, e pa përlyer, e pa cënuar, e pa njollëshme, virgjëreshë e pastër, zonjën use Perëndisë, që bashkove fjallën Perëndi me njerëzit me lindjen tënde të çuditëshme dhe mbështete natyrën e hedhur të gjendje son me qiellorët. E vetë mja shpresë të dëshpëruarve dhe ndihma e të luftuarve, për kraja e gatshme atyre që rendin të kti dhe për ikja e gjithë të krishterëve. Mos të artë ndot nga unë më katari i malkuari që prisha tërve të ntime në mendime, fjallë dhe vepra të turpshme,
dhe që u bërë rob duke dashur prej ngathësis së dëfrimeve të jetës. Por si nënë e Perëndisë njëri dashëse, letë të vijë keq për mua më katarin dhe birin e shturur, dhe prit lutjen që të blatohet prej buzës të ndyra, dhe lutju birit tënë dhe zotit tonë, duke përdorur guximin të nënor, që të më hapë dhe mua zemrë njëri dashëse, të mirësisë së ti, dhe duke mos vënëre fajet e mia të panumërta, të më kthejë në pendim dhe të më tregoj punëtor të mbaruar të porosive të ti. Dhe i pran meje gjithnjë si më shire plotë, simpatike dhe mire dashëse, në këtë jetë mbrojtëse dhe ndihmëse nxehtë, duke thyer sulmet e kundështarëve, dhe duke më udhëhequr tek shpëtimi, dhe në kohët të ikësime, duke u kujdesur për shpirtin tim të mjerë, dhe duke dëbuar larg faqet e errta të demonëve të ligjë, dhe në ditën e frikshme të gjygjit, shpëtomë nga feri përjetshëm, dhe tregomë trashëgimtar të lavdisë fshet, të biritën dhe Perëndisë tonë, të cilin e paqa o zonja i me hylindës e të rëshëjtë, me ndërmjetimin dhe përkrahjen tënde, me hirin dhe njeri dashjen e biritën të vetëm lindur, Zotit dhe Perëndisë dhe shpëtimtarit ton Jesu Krisht, i cili meriton çdo lavdi, nderdh dhe adhurim, bashkë me Atin e Ti pa fillim dhe shpirtin e Ti të të rëshëjtë, të mirë dhe jetë bërës, tani e për herë e në jetë të jetëve. Amin. Dhe jep na o Zot, neve që shkojmë për gjumë, prehje trupi dhe shpirti, dhe ruaj na nga gjumi erët i mëkatit, dhe prej çdo dëshire të erët e të natëshme, pusho hove të pasioneve, shuaj shigjetat e zjartët të ligut, që lëvizin kundër nesh dinakërisht, thyë i krengitit e trupi tonë, dhe vërë në gjumë çdo mendim të kësor dhe lëndor, dhe dhurona o Perëndi, mendje të vigjëluar, mendim të urtë, zemër e sëll, gjumë të lehtë, dhe pando një fantazi satanike, dhe zgjona në kohë të faljes, të mbështetur në porosita e tua, e duke pasur në veten tonë, kujtimin e pakthyer të gjykimeve të tua. Fana lavdërimin tënë të rënatën, që të imnojmë, të bekojmë e të lavdëroj, emrin tënë të gjinderuar e madhështor, të Atit e të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, tani e për ere në jetë të jetëve. Amin. Birgjëreshë hylindës e bekuar dhe përmbi lavdëruar, shpjerja lutjen tonë, birit tënde dhe Perëndisë tonë, dhe lypit të na shpëtojë shpirtrat me anën tënde. Shpresa ime është Ati, streha ime është biri, mbrojtja ime është shpirti shenjt, trini e shenjt të lavdimë ty. Çdo shpresë më ty e varo zonjë hylindëse, në ne Zotit Krisht, i më ruaj për herë dhe ti më mbro. Lavdim të jo Krisht, me zishtë e sërën, lavdim të jo. Lavdiat dhe birit dhe shpirit të shenjë tani e për herë njëti e dvamin, mshiro Zot, mshiro Zot, mshiro Zot, beko ati shenjë.
Mëshiro, o Zot. Mëshiro, o Zot. Episkopin ton Anastas dhe të vëllezrin ton me Krishtin. Mëshiro, o Zot. Lutemi dhe për pushimin e menjëhershëm të luftës vllavërase të Rusisë kundër Ukrainës, për shërimin e plagëve, për lehtësimin e gjendjes refugjatëve, për ndalimin e përshkallëzimit të mëtejshëm të konfliktit armatosur. Mëshiro, o Zot. Lutemi dhe për rivendosin e shpejt unitetit ortodoksve, për paqëtimin, faljen, solidaritetin, pajtimin, kemi ndërgjegje të pastër, i drejtojmë hymn dhe lutje Zotit kryqëzuar dhe të ngjallur, atij që paqëson të gjitha. Mëshiro, o Zot. Lutemi dhe për vëllezërit tanë të nderuar. Mëshiro, o Zot. Lutemi dhe për ata që na shërbejnë dhe për ata që na kanë shërbyer. Mëshiro, o Zot. Lutemi dhe për ata që na urejnë dhe ata që na duan. Mëshiro, o Zot. Lutemi dhe për ata që na të porositin e të pavyrit, lutemi për ta. Mëshiro, o Zot. Për shlirimin e robërve. Mëshiro, o Zot. Për milundrojësit e detëve. Mëshiro, o Zot. Për të dëshurit në sëmundje. Mëshiro, o Zot. Për plotësinë e pemëve të Dheut. Mëshiro, o Zot. Për të gjithë të krishterët ortodoks që prejnë me shpesë këtu e kudo. I përjesë në qofë në kimi. Le të themi dhe për veten tonë. Mëshiro, o Zot, mëshiro, o Zot, mëshiro, o Zot. Zoti Jezu Krisht Perëndi, mëshiron na dhe shpëton.